Nesër s'ka dona fati i vendimit për të shtyrë dhe për dy javë lirimin e objektit të komunës së Mitrovicës së Veriut nga institucionet që funksionojnë nën sistemin e qeverisë së Serbisë. Ky objekt që gjendet në lagjën e Boshnjakëve aktualisht shfrytëzohet nga katër institucionet që funksionojnë si struktura paralele. Ditë më parë në një intervistë për OTK-n, Erdem Atiç ka theksuar se lirimi i këtij objekti do të ndodhë përfundimisht me 8 shtator, pa shtyrje të mëtutjeshme. Edhe nëse do të ketë kundërshtime, thoni se javën arshme do të largohen ato institucione të Serbisë nga ky objekt. Nëse muj mu shprem me korekci, javën arshme do të lirohet ndërtesa caktume që është prone komunës së Veriut të Mitrovicës nga ata cilët janë të shfrytëzu ndërtesën në mënyrë të pa drejtë kushdo qofshin ata. Për kryetarin e iniciativës së re sociale, Jovana Radosaljevic, dita e nesërme mund të sjellë përsëritje të skenave që kemi parë me 26 maj, nëse nuk arrihet një kompromis. Deri në ndonjë zgjidhje, kompromisi apo shtyrje të këtij vendimi nga institucionet e Kosovës, potencialisht mund të presim edhe incidente, por duke u mësuar nga përvojat e muajve të kaluar, shpresoj se në këtë situatë KFOR-i do të jetë në gatishmëri dhe do të reagojë më shpejt në krahasim me 26 maj. Veton Elshani, zëvendës komandanti policisë për veri, i ka thënë RTK se nuk kanë kërkesë zyrtare për të asistuar në lirimin e objektit. Për vendimin e Atiç, pati reaguar edhe Bashkimi Evropian, duke vlerësuar se roli i kryetarëve aktual në komunat veriore të vendit është administrativ dhe vendimet e tilla ndikojnë në rritjen e tensioneve në veri të vendit. Ndërkohë, gjatë gjithë ditës, kryetari i komunës Erdem Atiç nuk u është përgjigjur pyetjeve të redaksisë nëse qëndron prapa këtij vendimi, ashtu siç ka deklaruar ditë më parë, kur tha se vendimi nuk do të shtyhet edhe për një datë tjetër.